Normal. Hajde. Dhe shikues, tani është momenti që të ftojmë në studio mysafirën e tretë të fundit për sot. E kjo me të vërtetë sonde përfaqëson Ilirin. Aktore shumë e dashur. Para tre sezonave ka qenë pjesë e pasionit ka dalë dhe fituese. E don kuzhinën shumë. Së fundi është bërë edhe nën. Edhe po e presim në studio Fiona Ilavicën. Mirë se u riktheve. Që shiri? Mirë se u gjeta, faleminderit. Mirë se u gjeta, në fillimisht. Faleminderit shumë. E vështir? E vështir edhe e bukur. Edhe e bukur. Me kuzhinën... E me i Fion, të në ato net që ki fitu këtu, tash më ardhë, ka stile me hup. Nuk vjen shpreje, kuku. Nuk di. Pikrish për qëta këmë marrë. Kjo është ka japon një e vetit, kejt bota mu gjusë mujnë me ta bu. Të shojmë, të shojmë. Më duket receta e fështirë? Rollat prej vishit? Po duket e fështirë, po unë dhe Ilirin do të fitojmë. A të hupë më fundë. Vishit këtu. Pëlqen mishë? Po. Pëlqen mishë? Po. Edhe pregaditja e mishën pëlqen. Qato receta që i ditë, pak të një bëjë mirë. Super. Këvullum tove pakër të receta, po e ale i lirit, se i lirit po vjen kështë shumë i pregaditës. Qëta është moment fundit i këshyrëm paka shumë i lirin qësh pëbojmë recetën. Ma ndroj mendjen. Ma ndroj mendjen. Une që një avë jem të ullum tu, po kërër Fiona me dy poteza, fas bon kjo do të kjo, une veq e luj kryte kalit. Me bo me hup, kuku. Me bo me hup, Suksese! Bravo, Fiona! Dhe momentit që mysafirët së bashku me kandidatët t'i lojnë duart, me orësën dhe t'i pasrën pasaj me bora, unë përjarguem shikues suksese kandidatëve mysafirët, mos harani për që një faqën tonë në Facebook dhe në Instagram pasion e profesion, nësë bashku t'akumim pak më vonë.